Pushteti dhe opozita pajtojnë që vendimi i Bashkimit Evropian për liberalizimin e vizave për mbajtësit e pasaportave paralele ilegale serbe është i dëmshëm, por kanë qëndrime të ndryshme për rrugën deri në miratim. Pasi përsëriti se vendimi është i padrejtë dhe dekurajues për integrimin e komunitetit serb, kryeministri Albin Kurti shprehu pafuqinë për të ndikuar te bloku 27 anëtarësh. Si dhe qoftë, shteti i Kosovës, Republika jonë demokratike dhe pavarur, e ka forcuar pasaportën e saj si asnjëherë më parë, ndërka që ne nuk kemi mundësi të mëdha që të ndikojmë tek vendimet e Brukselit. Pas qarime shtes, Bashkimi Evropian dha një version ndryshe për vendimin që Kosova e konsideron shkelje të sovranitetit dhe integritetit territorial. The council has adopted the Këshilli miratoi amendamentin e rregullores së BE-s për vizat që do t'ju mundsojë mbajtësve të pasaportave të lëshuara nga drejtoria koordinuese e Serbisë të lëvizin pa viza në BE. Kjo e plotëson hyrjen në fuqi të regjimit pa viza për mbajtësit e pasaportave të Kosovës, që hyri në fuqi më 1 janar 2024. Krahas vlerësimit se vendimi i BE-s vë në pikpyetje sovranitetin dhe inkurajon komunitetin serb që të distancohet nga institucionet e Kosovës, partia më e madhe opozitare, PDK, përgjet se për dëmin e bëri qeverinë. Ky vendim i Bashkimit Evropian dhe kjo qasje e qeverisë rikonfirmon disa të vërteta të hidhura. E para, se qeveria jon është struk në Prishtinë dhe ka zero komunikim me partnerët dhe aliatët tanë shumë vjeqarë. Ndërkombëtare e dyta, fatkeqësisht me qasjen e saj të papërgjeshme, kjo qeveri ka mbyllë Kosovës linjat e komunikimit dhe mirëbesimin me të gjithë partnerët tanë në botë. Të hënën Këshilli i BE-s miratoi liberalizimin e vizave për pasaportat e lëshuara nga e ashtu quajtura drejtori koordinuese serbe, në të cilat qytetet e Kosovës paraqiten si pjesë e Serbisë.